Në vitet 1880, shpikësit evropian kishin bërë eksperimente fluturimi me mjete që mbahen nga rrymat e erës. Vëllezrit Wright filluan të studiojnë seriozisht fluturimin pas rrëzimit të shpikësit gjerman Otto Lilienthal. Wilbur dhe Orville përdorën studimet e tyre si bazë për krijimin e aeroplanit. Në vitin 1903, dukej se ishin zgjidhur problemet ekzistuese dhe në vjeshtë ata shkuan në Kitty Hawk, ku erërat ishin shumë të volitshme për ngritjen e aeroplanit. Në dhjetor të ati viti, ata ishin gati për fluturimin e parë. Fluturuesi Wright ishte ndërtuar me dru dhe pëlhur pambuku dhe vjej në lëvizje nga një motor i vogël me karburant me 12 kuaj fuqi.